Bela. Këta janë të çmendur. Ç'bufon. Është një vanitoz i pashembullt. Është gati të shkojë në pushkatim. Vetëm t'i japë pak rëndësi vetes. Një imbecil komplet. S'ka ndërmend ta pushkatojë njeri. E mora me mend. Një skenë të tillë ai e ka ëndërruar prej kohësh. Gra. Sido që të ndodhë, unë ndërgjegjen e kam të pastër. Kulmi! E, more, me gjithë ndërgjegjen tënde. Mos na bëj teatro, borgjes! Le të punosh! Pizevenk, hajde! Drejtori i ri i radiostacionit do t'ju mbajë një fjalim. Borgjes. Ç'është. Nuk jemi të gjithë borgjes. Ju lutem i kontrolloni fjalët. Bukur. Ju kuptova. Në fillim po ju drejtohem borgjezëve. Ju i keni shërbyer deri më sot regjimeve të kaluara. Ju keni vjellë vrer kaq e kaq vite. Me një fjalë keni qenë gjuha e përkës e shtetit të vjetër. Që sot e tutje. Me hir ose me pahir do të viheni në shërbim të popullit. Për dy ose... Ah, e dëgjove? Kështu na quajti ai që parë. Na lër që të flemë tashti. Si urdhëron, si urdhëron. S'ka hiç. Ditë e natë përpara mikrofonave. Do lexojmë lajmet e vjetra dhe pas çdo lajmi do themi edhe nga një gënjeshtër. Nga një gënjeshtër. Po mjaft de, mjaft, mjaft o i çmendur.